Kusë të ndërruar, ju përshëndesim. Kosova, ndonë se shtetë i ri, ka shumë miqë në Evropë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në mbarë botën. Në Zvicër jetojnë e punojnë disa qindra mijë shqiptarë, të cilët me punën dhe sjelljet e tyre kanë krijuar lidhje të fuqishme të bashkëpunimit dhe të miqësisë me qytetarët të këtij vendi evropian. Zvicra është ndër shtetet e para që njohu pavarësinë e Kosovës dhe vendosi marrëdhënie diplomatike me shtetin e Kosovës. Në mesin e shumë veprimtarëve, humanistëve dhe miqve të Kosovës në Zvicër është edhe zotëri Willy Knecht. Aktualisht, ai është ekspert i pavarur për zjarr dhe eksploziv. Ai në qershor të vitit 1999 ishte ndër të parët i cili me mbështetjen e qeverisë zvicrane udhëhoqi ekipin zvicran të hetimit për gjykatën e Hagës lidhur me masakrat që ka bërë ish regjimi Miloševićit ndaj civilëve shqiptarë gjatë luftës në Kosovë. Ai këto ditë po qëndron në Kosovë me një mision tjetër, atë humanitar. Zotri Willy, mirë se erdhët në emisionin e Radio Televizionit Kosovës. Cili është qëllimi i vizitës suaj këto ditë në Kosovë? Ich komme seit 1999, als ich als Gerichtsexperte zweimal im Kosovo im Einsatz stand. Und wie zu sprechen? Regelmäßig zu Ihnen. Që spre vitit 1999 pas luftës së Kosovës në vendin tuaj si ekspert i gjykatës. Dhe kam familje me tre fëmijë. Ja, ich bin natürlich jetzt in diesen vielen Jahren, wo ich immer wieder zurückkomme, bin ich etwa und sigurisht në këto kohë të fundit kam ardhur shpesh dhe ndjej veten sikur në shtëpi. Kleine zweite Heimat geworden. Kasaniku është bërë shtëpia e dytë ime. Der Zweck meines diesjährigen Aufenthaltes war und ist, dass ich in Straß, ganz oben in den Bergen, einer Familie helfen darf. Die haben zwei Kinder. Einer ist leider gestorben an einer tödlich verlaufenden Muskelkrankheit. Për arsye të se mund është një djalë është i vogël, për arsye shëndetësore, dhe unë së bashku me një grua nga Velsi, dhe unë gjithashtu me atë gruan, me atë me keshën time, në Zvicër kam dimuar, kam kërkuar ndima për djaloshin, në njërë që t'i kryuon kushte të mira të jetesës, sigurisht edhe një shtëpi për të, që është një familje shumë e varfër. Gjatë përgatitjes për këtë emision, jemi informuar se ju gjatë vitit 1999 në Dubravë të Kaçanikut, keni zbuluar disa vareza masive dhe keni hasur të disa të rinë të cilet kanë humbër prindet e tyre. Si dhe mos takimet e juja me Fatonin, i cili kishte humbër babajn dhe kërkon të me çdo kusht që të shihte eshtrat e ti. A keni ndonjë emocion nga ajo periudhë, takimin me Fatonin, me Sulejmanin dhe me njerëz të moshuar në këtë anë? Ja, das ist die Tragik um Faton und seine Familie, die ist enorm. Da kann man, wir haben das Massengrab ausgehoben, wir haben die Leichen geborgen, massive, und da stand plötzlich ein kleiner Knabe vor uns. Që ka humbur familjen e tij në moshën prej 11 vjeçare apo 12, dhe ai kërkonte me çdo kusht që të përshëndetet për herë të fundit me prindërit e tij, dhe ne ja kemi mundësuar atë, dhe ja kemi gjetur gjithashtu edhe rivarosur motrën e tij. Und das hat eine sehr, sehr enge Beziehung zu Faton gegeben. Das ist okay, wenn ich in die Schweiz zurückgehe, dann wird Faton mein Pflegesohn in Anführungszeichen. Ich habe Faton jetzt begleitet, in Deutschland. Për kujdesës i ti, dhe është gjithashtu shumë i knaqur me atë dhe ka pranuar që ai të vinë në Zvicër dhe që deri në moshën mallore, deri në moshën 18 vjeçare, që të përkujdesim unë për të. Në Kosovë ju keni njohur shumë njerëz. Gjatë hetimeve tuaja në Ferizaj, në gjykatën komunale të Ferizajt,
Sa ju kanë ndihmuar qytetarët e Ferizës, sidomos ish ushtarët e ushtrisë shëndetare të Kosovës për të konstatuar torturat dhe masakrat që ka bërë ushtria dhe policia serbe mbi popullin shqiptar gjatë luftës? Mein erster Einsatz erfolgte ja im Anfang Juli 1999. Dhe puna ime e parë ka filluar qysh pas luftës e Kosovës, pas vitit 1999. Erhielt nach dem Auftrag das Polizeigebäude in Ferizaj zu untersuchen, das wurde bewacht durch die UÇK, also institucioni shtëpia policisë që të kontrollohet, stacioni policor të kontrollohet. Dhe na është mundësuar dhe kemi verifikuar dokumentet të ndryshme. Und für meine Kollegen auch ein unglaublich, was man im 20. Jahrhundert edhe neve në është dukur shumë e të mërshme se qëfar kemi gjetur aty. Kemi pasur folgenden besuchen, dhe në vizitat e arshme që i kemi bërë, kemi njoftuar personat të ndryshëm, dhe kemi marë përvojat ndryshme nga ata persona, dhe kam sigurisht se këto informata e kemi sjell dhe kemi shpërnda në popullatën zviçrane, që ka ndodhur një gjarje të papërgjeshme, dhe kam shumë respekt para popullit kosovar, që kur nuk kanë treguar ndonjë ndjen të keqe ndaj popullatës serbe, nuk kanë treguar shumë agresivitet ndaj popullit serb. Me gjithë terrorin dhe gjenocidin që kanë përjetuar shqiptarët nga ishëgjimi serb, a keni vërejtur gjatë takime me shqiptarët se vërejt në dëni urejtje e shqiptarëve ndaj serbëve? Nein, ich glaube, ein ganz typisches Beispiel ist das Dorf Suvido. Jo, unë besoj se është një shembull tipik i fshatit. Suvido. Dhe të ata vetëm janë marrë me jetën e tyre të pas luftës. Dhe të edhe kemi pa dhe fshatet ndryshme që kanë qenë të populluar vetëm nga serbët, dhe besoj se kemi hasë në shembul se si të ndohet e ardhmja nga e kaluara, dhe në mënyrë që mos të paraqiten të ardhmen probleme për bashkëtesë. Dihet me filli se ushtria dhe policia serbe ka bërë krime makabre mbi popullatën civile shqiptare në Kosovë. Megjithëse Beogradi kohët e fundit jo vetëm që nuk ka kërkuar falje për këto krime, por po bën presion për të akuzuar ish ushtrin shqiptare të Kosovës dhe popullin shqiptar të Kosovës për kinse krime mbi oficerët e ushtrisë të policisë serbe. Ju a keni lexuar raportin e bashkëvendasit tuaj, antarit senatit të Zvicrës dhe antarit të Këshillit të Evropës, zotit Dick Marty, për kinse trafikimin me organet e serbe nga ana e ish drejtuesve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Cili është vlerësimi juaj, edhe si ekspert, edhe si humanist, a jenë të qëndrushme këto akuzat të zotit Dick Marty? Ja, das ist jetzt eine hochpolitische Frage. Ich hole aus. Unser Land, die Schweiz, hat Kosovo zu Recht sehr früh anerkannt. Pra, që shteti Zvicran ka njohur shumë herët shtetin Kosovar. Eine Republik wird natürlich auch die Regierung, der Führer,
erhält nun eigentlich jedes Vorrecht, das jedem Regierungsmitglied irgendeines Landes zusteht. Geballten Ladung, dhe vjen pas 12 vitesh me akuzat të rënda dhe sigurisht me akuzat të rënda dhe ndaj personalisht ndaj kryeministrit Hashim Thaçi, dass die nicht aufgebracht reagiert hat. Dhe të të dhe sigurisht dhe qeveria Zvecërane shtetën nuk ka reagu drejt për drejt ndaj këti raporti, për arsye se kemi shumë banor kosovar që jetojnë në Zvicër, shtetas kosovar, dhe tash vjen një dokument i tillë i Dick Martit që është sigurisht i njohur si politikan, por në Këshillin Evropian është i... Immerhin verbunden, ähnlich wie es Frau Carla Del Ponte gesagt hat. Dhe është në lidhje sigurisht edhe me raport me shkrimet e Del Carla Del Ponte, krye prokurorës të gjykatës së Hagës. Wollen oder dürfen nicht sprechen. Also wenn sie die dëshmitarët nuk kanë të drejt apo nuk guxojnë të flasin. Dhe unë besoj se kjo çështje duhet të shtrohet në komisionit hetimor, Regierungspräsidenten dhe nuk mund të arsytojmë që in der Schweiz da kam eine Welle der Empörung und das hat gesagt, që kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi të akuzohet në mënyrë të tillë dhe të quhen si kriminal. Festgestellt, dass die kosovarische Regierung entsprechend reagiert hat. Dhe nuk kemi hasur edhe ndonjë kundërshtim nga qeveria e Kosovës. Das Unglück in Japan entstanden. Mit dieser Kapazität, die Herr Marti an den Tag legt. Dhe të edhe me këtë kapacitet të madhë që Dick Marti po nuk, dhe të Dick Marti jo vetëm që po vjen kundër një kryeministri të Kosovës, po sigurisht edhe akuzon një popull të tërë kosovar. Ku qëndron prapavia këtyre akuzave të Dick Martit dhe mendoni se burimi i informatave përkatësisht dezinformatave, është Beogradi dhe Moska. Da möchte ich mich nicht äußern, ich kenne diese Details nicht. Ich war einfach kisha dashur të prononcohem, për arsye se këtë dokument ka ardhur pas 12 vitesh, dhe që nuk është e arsytueshme fare nga ana mjekësore, që flitet për shtëpinë e verë. 1999, als hier nichts mehr funktionierte. Dhe në atë kohë, kur këtu asgjë nuk ka funksionuar, organe. Ja, was machen Sie mit diesen Organen? Dhe të mirën organe nga njerëzit. Dann geht das über Eurotransplant. Dhe të dhe nevojit një transplantim shumë i specifikuar. Werden vorerst geprüft, da werden die Spenden geprüft. Dhe të sigurisht se njerëzit që do t'i pranojnë ato organe, sigurisht se duhet t'i nështronë një kontroli të shumë të veçantë, dhe nuk mund vetëm të prehen njerëzit dhe të t'i mirët organi dhe të themi që kush e dëshiron tash këtë organ, sepse nuk është aqë pun e letë dhe nuk e di se si vim në vor dem Europarat. Muss er ja das ganz klar erklären. Do ta arsytoj akuzën e tij në Këshillin Evropian und die Zeugen dann wirklich aussagen und nicht dëshiron me të vërtetë që të krijohet një ligj për mbrojtjen e dëshmitarëve dhe në mënyrë që të arsytohen ato akuzat të rënda që i bën. Sa arrini të përcjellni zhvillimet aktuale në Kosovë? Dhe si e vlerësoni
punën e misionit të UNMIK-ut dhe të OLEX-it për vendosjen e rendit të ligjit në vendin tonë. Jetës vitë natürlich ein Problem sein. Ich habe mich, dhe unë jam marrë shumë historinë e Kosovës, dhe punoj që 37 vite në drejtësinë, dhe unë njoh mirë historinë e Kosovës, sikur se njoh edhe kanonin e Lek Dugaxhinit. Vor 600 Jahren wurde es erstellt. Do të thotë që është krijuar para qysh para 600 viteve. Dhe tash versucht man mit einer großen Organisation. Ich war vor tash provohet një organizëm mjaft i madh. Edhe më herët isha në stacionin kryesor të OLEX-it. Das wird offenbar sehr schwierig, wenn man jetzt einem Volk do të thotë tash është shumë e vështirë që një popull që është sovran, që është autonom, unbedingt westliche Gesetzmäßigkeiten und Gepflogenheiten auf, ich sage jetzt aufzwingen oder në mënyrë që të tregon këse dyshime të rënda, apo këse akuzat të rënda, dhe pas 600 viteve, të westeuropäischem Standard. Wir haben jetzt Richter, wir haben Polizisten. Do të thotë nuk mund të ndryshohet fakti, sepse unë qyshën një kanonin e Lek Dugaxhinit të ndryshohen ligjet, tash më njerë mas luftë, tash kemi ligjet të tjera, sigurisht kemi edhe institucione për kace. Unë nuk jam ekspert i kësaj lamie, po e një shumë mirë kanonin e Lek Dugaxhinit dhe e lexoj me shumë dëshirë. Dhe sa herë lexoj e kuptoj edhe më mirë. Sepse edhe sot e kuptoj më mirë. Ky mund të ishte një problem. Por nuk e di se si do të duket e ardhmja e afërt. Si vlerësoni zhvillimet e reja në Kosovë, si mos pas zgjedhjeve dhe konstituimit të institucioneve të shtetit të Kosovës? Ja, ich denke, sind Sie, das ist, ich hoffe jetzt, dass die Aussage që akuza e Dik Martit nuk do të sjellë shumë të lashe. Dhe unë shoh se si Kosova zhvillohet tani, dhe unë tash shumë jam entuziazmuar se si është zhvilluar ky shteti i Kosovës. Dhe zhvillimi është mjaft grandioz. Sepse tani jetojmë në një qendër industriale, shtet industrial. Tash kemi edhe probleme me Mitrovicën. Dhe të që do të mund të zgjasin edhe pa ko, sigurisht edhe pa punësia është një faktori rëndësishëm. Por gjithsesi, qëfar mund të them, është me, dhe të me shumë përgjithësi, se unë vi shumë shpesh në Kosovë, dhe të Kosovë është një rrugë shumë të mirë të zhvillimit dhe mendoj, që ato shtetet që nuk ka një orden me tani Kosovën, duhet të marrin pjesë në atë rrugë, sikur që kanë marrë shtetet e Këshillit Evropian apo Bashkimit Evropian, dhe ta njohin atë. Dhe besoj se do të ishte një zhvillim shumë i mirë, dhe të mërë të një zhvillim shumë të mirë, në po që se dhe të abënin atë punë, shtetet që nuk e ka një orë ende, dhe besoj që Kosova e ka një rrugë shumë të mirë për para. Përveç që Zvitrës edhe Kosova ka zgjedhur tani një femër për presidentit të shtetit. Sa do të ndikoj kjo në përmirësimin e imazhit të Kosovës dhe sidomos për demokratizimin e saj? Ja. Also für mich ein deutliches Zeichen, dass një shaj e pastër që Kosova është një shtet modern, dhe të dhe që mundohet të hiqet projekteve të vjetra nga kua e kaluar, dhe besoj që Kosova në vitin 1998 apo 1999 është
dërmuar fare. Frauen plötzlich vorne mitreden können. Dhe tash për më një herë pas 12 vite. Për 12 vite tash që të është shumë e rëndësishme që tash edhe gruaja ka fjalën e saj. Dhe kjo shihet që është një zhvillim shumë i madh. Shumë një zhvillim shumë i madh dhe duhet të kemi mjaft respekt ndaj këtij veprimi. Si e shih në bashkëpunimin e drejtashëm midis Zvicrës dhe Kosovës dhe a prit një avancim të bashkëpunimit në shumë segmente? Ich denke, wir haben jetzt im Moment noch die militärische Präsenz hier durch die Swisscoist. Ne kemi ende ushtrin zvicrone deri në vitin 2014 në Kosovë prezent, dhe si pas mendimit tim, por që është mendim shumë personal, dhe thot besoj që ushtria zvicrone duhet të ishte këthyër, duhet të tërhiqet, duhet të ishte tërhiqur pas njohjes Kosovës shtetë nga ona e Zvicrës, dhe Kosova duhet të jetë tash e pavarur, të qëndrojmë mbi këmbët e saj. Dhe besoj që përvojtësues të ndryshëm dhe ushtri të ndryshme që janë prezent në Kosovë, që ndikojnë në sigurisht në sigurinë, por në sigurinë e popullatës, por besoj jo vetëm për popullatën kosovare, por edhe për përvojtësues të etnitetit të tjera. Dhe besoj se tash Sie zeigen ja keine tash duhet që aktivitäten in der përfaqësues të shtetit të ndryshme, ushtrit mbrojtëse të shtetit të ndryshme duhet të larguohen nga Kosova. Shikues nderuar, ishte kjo biseda me mikun e Kosovës, zotri Willy Knecht. Miru pashëm dhe gjithë mirat. Dankeschön. Dankeschön.